Kosova i takon Jugoslavis. Edhe Tita mbetet i knaqur. Thot, ne në Vojvodin, me qenë se hungaret edhe gjermont, kanë bashkëpunu me Hitlerin, në bazë marveshtës që i keni ju, Churchill, Stalin dhe Roosevelt në Teheran, ata popuj që kanë bashkëpunuar me fashizmin, keni drejt me i likviduar dhe do t'i largujmë komplet. Pa? Ndodhë, vjen Tito dhe takohen Beograd me Rankovicin. Me 28 orë që i ruhet Beograd. Edhe i thotë atë Kosova i takon Jugoslavis. Thotë, ke pru lajmë të mirë. Këtë kjo politikë që bëhet tash, rëdhverjot Mitrovicës, foj është te francezët, te dyftërsia e disa shteteve, ajo, Rusia, po dihet ajo, dihet, por te dyftërsia e francezëve, hajde një herë me do një bërë, tani rujet e urës, tani këte, tani këte, tani brigoda, tani, po mirë, a dha vetë vëqicje e dha urdhën, shënë policin, shënë zyret, shënë punën, shënë krejt, e lëshuën, kush i ka shti, veta i ka shti. Tash, kë heroj i popullës, kë bunjok, aj, popullës shqiptarë duhet me iknue e lëzheja ti, hymen me iknue kongë, saj e ka zbulu këtë komplet. Këtë kjo është komplet i rusëve edhe i sërbëve për me amortizua luftën në Ukrajinë. Nuk u pas sukses në Kosovë, edhe e kalën në Palestinë atje. Që kjo është mase e vërtit. Mirë po, une e kom një propozim. A i këthejhemi neve se joni morë vesh me ty. Po, për temën. Po, profesor, shkurtimi është dishta teknici nëse moj mund më ndalu për rrët deklaratat të Edi Rama se i me të mbërsh. Kryeministrit Edi Rama që ne gjitha, a për shetë që ka pëfull Edi Rama? Dhe shtë me vetë qka konkretisht? Kryeministri i kombit. Po, qka konkretisht, Neç? Po, qka dishte me full për deklaratat të Edi Ramas? Shumë, Edi Rama, dhe më thonë përbën, që ato që ka bo leadershipi Shqipnis në vazhdimësi, se Shqipnia u kurdis që ashtu për i birë vaktit, dhe më thonë që me dhonë Kosovën, me shqitë Kosovën, edhe në trola ta kryministës, ata politikantët cilët i kanë qëndruhe në ndimë Kosovës, ne kemë pas fatë që në atë ko ka qenë Pandeli Majko, Rëngjep Mejdanin, pushtet, dhe më thonë vitin 1999, përndyshe zakonisht, dhe më thonë, Enver Hoxha ka qenë anti-shqiptar përgjithsisht edhe anti-kosovar në veçën ti. Ahmet Zogu ka bo politikin e ti cila dhe më thone ka preashtu e Kosovën. Faktikisht kosovar që kanë shkun atje i ka trajtu mirë po mdoj kur kanë shkun Shqipri. Po aj u pajtu me faktin që Kosova nuk o pjese po mdoj s'ka të bëjmë me Shqipnin edhe që duhet me ratu e asenet. Sali Berisha e dini që farë telashe ka pasë me rrugovën, po mdoj që dojnë këmë shtime me marë pjesë në zgjedhje të Serbisë, atje minimu opozitës me rrugu Miloševiqin. Dhe më dhonë të pëdhunë në vazhdimësia, ka kam pasë politikë kundra Kosovës? Ose e sa të pa shtëptoni që ka qenë politikani majzoti shqiptarit gjitha korave. Më thonë edhaj një kosisht e ka pashpunu me Serbinë në damë të Kosovës. Që kjo nuk duhet me pritë ndë njëherë, dhe më thonë që me besu 100% që udhësia Shqipërisë ka me përkra Kosovën. Duhet me pas mardhënit kujdeshme, me trajtu me mardhënit, dhe më thonë, politike me qeverinë Shqipërisë vazhdimisht në mënyrë që ajo kur mësme mujtë me shqit interesat e Kosovës. E jo me a besu. Nëse a besojmë për shamë qëtash, e deromës, me thonë, s'pe besojmë letë banaj që atë donë, letë folë në amën tonë me vëqicin, ajë sot në këthenë në Sërbi. Edi Rama. Po adhaj që vjenë mas Edi Ramës. Po, na duhet vazhdimisht me pasë, kujdes shumë, me thonë, për vetën tonë, në vetëmi na, na duhet kemë mardhoni vlazërore, me juve, po, ka dalë, do mundë se cili e ka teritorin e vetë, se cili e po mëndoj punon bashkë vullnetit vetë tjerë. Kjo arsipse pse nuk jemi një komp me Shqipnin.
Jo pse se kemi një gjuhë, një gjak të përbashkët, se kemi historinë e periardhës së përbashkët se fis gash, jemi na fis gash atje, fis berisht, fis berisht jemi. Domethënë ne kem, domethënë jemi por nuk mundet me kuptu kur shqiptari i Kosovës, shqiptarën e Shqipnisë, që se ka përjetuar regjimin e Enver Hoxhës, që se ka përjetuar regjimin e Ahmet Zogut. Nuk mund e kupton ai kur. Njësoj, një shqiptari i Shqipnisë, nuk mundet me kuptu shqiptarin e Kosovës, nëse se ka përjetu Kralin, nëse se ka përjetu Rankovicin, nëse se ka përjetu Miloševićin. Domethënë, dhe ky është dallim esencial, sepse ky ta bën, domethënë, mendimin politik, ta krijon mendimin politik. Pa. Ndryshe reagon një shqiptar për një situatën e shqiptarit i Kosovës, ndryshe reagon një shqiptar i Shqipnisë, sepse jo pse se duan ashtë njëni tjetën, ose se s'duan ta kuptojnë, po pse nuk arrin me kuptu, sepse i ka nda, historia i ka nda, që 100 vjetë, kur i ka bo Gjafer Deva shtetën e përbashkët. Po më stime, spiku i zërë, po. A i e... Së di Gjafer Deva, bre. Që ato që i ka bo? Pej vitit... Që dhe ne ka bo? Pej 1944 me Hitlerin. Po me kanë, pse me kanë e ka po të tjerë drugova, e ka po me Bushën. A ke piti, apo me të lirën? Unë jëmë historian, të utëm fashizmin, nazizmin, mos ma lipdo. Jo, lipdo ma Enver Hoxhën, asë ne. Jo, Enver Hoxha është aj i cilë, ka luftuën nazi fashizmin. Kush me ka luftuën nazi fashizmin? Po. Kush ka luftuën? Qaj Enver Hoxha. Enver Hoxha ka luftuën? Po. Po që farë nazi fashizmin, be Enver Hoxha se ka po me syje? Enver Hoxha ka liftu shqiptarët, ka liftu nacionalistat. Jo. Mas të pare, a e s'ka liftu hisë. A e të në honë, a ku e të të? Jo, të një në honë që kryoni... Lutëm ato divizione. Ato divizione. Që ka kryu Milatin Popoviqe do Shanë Mugosha. Jo, Milatin Popoviqe s'ka mujtë me kritiku, se s'ka posë kur përvojë u shtaroke. Kush? Pa që ato e ka kryu me Mehmet Shehu. Kush e konë komisar politike i brigadës Mehmet Shehu? Mehmet Shehu e Enver Hoxha deri me... Kush e konë komisar politike i brigadës Mehmet Shehu? Falë, vullja historike është kjo. Unë jëma autori librave. Po ja, autori libra për ke shkru historinë... Kje e shkru politik historinë e falsifikume, historinë që është në dam qiptarve. Ashti vetëmi në ruzullin të kësorë që është shiru me furtat veta. Pik! Po që farë shiru? Po shlirem që e kalon poplën me hongër bari. Që farë shlirimi është? Po mirë, që ka hongër Gjermoni?